Ish-kryeministri Sali Berisha ka marrë pjesë në ceremoninë përkujtimore tek memoriali të përsekutuarve në Shkodër. Berisha u shpreh se po bëjnë gjithçka që të hapin shteg për shpresën dhe për të rikthyer sërish të drejtën e votës. Sot vota është bërë fiktive nga ky regjim. Nda edhe ne e nisëm betejën tonë në rikthim në votës. E nisëm së pari në forcën tonë politike dhe nëzorë solëm kandidat para jush, ata që u votuar me votën e lirë të demokratve, jo të emruar, ma. Pra, po bëjmë gjithçka t'i hapim shteg, lirish, të rivendosim lirit, të rikthejmë votën në këto zgjedhje të cilat janë të një rëndësie shumë të madhe, jo vetëm se zgjidhen qytetarët e parë, por janë të një rëndësie shumë të madhe në të cilat revolucioni paqësor që kemi nisur, të gjejmë mbështetjen e tij për të mbjellur shpresë, besim në mënyrë të veçantë tek tritë shqiptarë. Ndërkohë, kandidati i koalicionit Shtëpia e Lirisë për Bashkinë Shkodër Bars Pahia tha se edhe tani historia thret qytetarët që të bëhen bashk për të bërë revolucion për mbrojtjen e votës së lirë. Unë mendoj se historia na thret edhe në këtë moment ku jemi ne sot, edhe një herë të bëhemi bashk të gjithë. Ne shtresat përsekutuarve, por edhe gjithë qytetarët e ndershëm të vendi për të bërë edhe një herë revolucionin që presin gjithë shqiptarët dhe që do të nisë me patjetër nga Shkodra për mbrojtjen e votës lirë, për mbrojtjen e lirisë, për mbrojtjen e pluralizmit, për mbrojtjen e opozitarizmit të vërtet, pa cilin në një vend demokratik nuk mund të ekzistojë.